Edi Rama, provohet të mbash pushtetin duke marrë penglur Bravën për të kontroluar opozitën. Të mbeti Brava në dorë, sot opozita është me fort, me bashkuar se kur me parë. Edi Rama, provohet të mbash pushtetin duke korruptuar shefin e kundër inteligencë Shtetet e të Bashkuara me Gonigal. Po ku është ai tani? Në burg dhe po të pret me padurim. Edi Rama, drejtësia vonon, po nuk të harron. Provove të mbash pushtetin duke vjedhur logon e Partisë Demokratike, duke ndaluar nga të merri emrin e Sali Berishës në fletë të votimit, 600.000 shqiptar të thanë se nuk ke shansë të zhdukish opoziten, je i pashpres. Edi Rama, provove Edi Rama, provove të mbash pushtetin duke bërë media me parat e vjedhura të incineratorve, vetë krahu i dytë, krahu i ytë i djathë, zëvend sytë, të bërë autopsin dhe dole para shqiptarve si një kalpsir që kundërmorën anëkandës Shqipërisë dhe vendit. 20 shkurti po vjen, priti, priti shqiptarë. Edi Rama, provove të pengosh komisionet hetimor parlamentar për vjedhjet tuaja të shekullit, për udhëtimet tua mafioze me avion në dispozicion, për pasurim në palishëm të familjarëve tu, për faktove para botës, të gjitha akuzat e opozitës si të vërteta, dhe se ti ke frikë nga hetimi, një lloj si djalë nga Temjani, për shkak të krimeve që ke kryer gjatë kohës në pushtet. Me 20 shkurt, sovrani do të t'i thot dy fjalë për të gjitha këto që ke bërë. Edi Rama, provove të mbash pushtetin duke ju mohuar deputetëve të opozitës të drejtën kushtetuese, duke asgjësuar parlamentin pluralist dhe të mbeti në dorë parlamenti i krimit. Provove të mbash pushtetin duke arrestuar politikisht me dumante tu të korruptuar liderin opozitës, por krijove rrugën e shpresës, krijove dhjetra, qindra, mijëra Sali Berish. Kurse ti, u ktheve në genin e babajt të në gjelat, që firmoste varjen litarët poetit Hafzinela dhe rëndite vetën, kas me diktatorët e Ugandës, Tunizis, Teheranit, Bielorusis,